Selam aleikum për të gjithë juve të ndëruar shikues të radio televizionit Tiliria, mirë se erdhët edhe sonte në emisionin ta njohim të vërtetën. Këtë të martë po takohemi si çdo të martë tjetër nga ora 21 bashkë me musafirin ton të ndëruar profesor doktor Shevqet Krasniqin. Profesor, selam aleikum, mirë se erdhët në studion ton. Të ndëruar shikues, ju rikujtoj që emisionin ta njohim të vërtetën, përveç që mund ta ndiqni në valët e radio televizionit Iliria, atë mund ta ndiqni edhe në Radio Iliria në faqen zyrtare të profesorit të nderuar në Facebook ku transmetohet drejt për drejt doktor Shevqet Krasniqi, gjithashtu edhe në kanalin e YouTube-s të Radio Televizionit Iliria. Numri i telefonit përmes të cilit mund të inkuadroheni dhe t'i parashtroni pyetjet tuaja drejtuar musafirit ton të nderuar është 046220022. Ose pyetjet mund t'i dërgoni në të njëjtin numër, po në Viber, plus 383-462-0022. Deri sa takimin do një telefonuas në këtë numër, filloj me pyetjet e shkruara të cilat kanë arritur në redakcin ton. Profesor, një dëgjues thotë selam aleikum, për juve dhe për hoxhën, dashta me o pyetë qka do të thotë termin jerk. Edhe pse fëmijët e burrit nuk e respektojnë, mbajni nati me të sikur ajo me qenë se bep për me javë mbyt nanën, edhe nuk i ndajnë hi se heq, edhe pse Allahu i ka nda. A kanë dënim për këtë? Në rrugë për i qesin, ku me shku ato masa e sa vjetë edhe në mosh? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. E falendrejmë Allahu në madhruar dhe i qimë selam për i gamirët i bëkuar, sallallahu aleyhi wa sallem, e shokve të ti të ndëruar dhe shumë të respektuar dhe të gjitha tyre burra dhe graut e cilët rrugën ati burrë të madhë dhere sa dhe kësaj dite kanë djekur dhe kanë trasuar, po edhe mbi ata të cilët vinë pas neshë dhere në ditën e kiametit. Pastaj, termi njërkë nuk qënë peshë si termë, si nëcion, si fjalë. Prej nga ka prej ardhjen, a është Shqipë originale, a është fjallë e futur në gjuhën Shqipe, nuk qënë peshë, farës qënë peshë kja, ki mund që e peshë të këtë gjuhëtarë, por të këne në jetën e përdiqme nuk qënë peshë. Të këne qënë peshë vlera dhe respekti që duhet të ketë aje grua të këtë fëmi të burët sajna. Se kurse vlaut madhë, ka qenë traditë tek shqiptarët, më s'me thonë neme vllau të madhë. Dikush bale, dikush age, dikush abeje, dikush bace, e tjere tjere. Por edhe nëse thoi neme nuk prish punë, nuk është më rëndësi që quajnë, që thirë, më rëndësi që respektojnë, respekt është më rëndësi. Edhe tek njërë ka. Njërë ka, popull një për ashtu, gruja e babes, se fëmije kanë grut babes, ka një pëzit të lartë për hirtë babes. Edhe sa të baba gjallë, edhe pasit vdes baba. Pasit vdes baba, ne shërja të kështë, si mësliman. Krejt ata, që ka i ka dashtë, që ka i ka respektu, baba, shokët, miqtë, e kemë për dëtyrë, marane, me i dashtë me respektu, dhe është njëra prej hakot, që e kemi ende ndaj prindit. Kjo është në hadith pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Me respektu e shokun, mikun e babes. Me respektu, mirë. E qa ka të bëj kemi njërkë? E vërtetët e s'ka të bëj njërkë kur që, por, nëse shëriati ka ardhru, nëse islami ka ardhru, me respektu e shokin e babes pas vdekjes, po shokin e jetës babes, e që është gruja. Ku e respekt në dajsojnë? Pastaj, sa të është baba gjallë, aje grua është shërbim të burët saj.
e që është baba i fëmijëve. Era hatan e këqyrë për kujdeset për te. Po mirë, nëse një njëri për kujdeset për dekantamin, a nuk duhet të respektet e one? Nëse për kujdeset për dekantamin. E lërë mua a i imi, a kërboja i afrimi me qenë baba. Nga kja, ne shqiptarë kemë tradita ka një herë që asë vetë si marrë vesh. Asë vetë si marrë vesh farë tradita kjena na, qërë dëtta. Për shambull, kërë punat të njërë ka. Vdes nana, vdes e ka marrë zoti, la ilaha illallah, Allah ka marrë, kërëse ka mytë ata, e ka marrë zoti. Dhe fëmija, djemët, vajzat, rejat, krejt, mahala, që e në kam, nuk e lojnë njëri në martu. Kjo krim. Kjo është krim. Men që me bëtë tërë të tonë, e martu, edhe me gjithë dikën që të rahatën babën, e pastaj, me atë me dashtë me respektu, edhe nëse nuk ta dë zemra, e respektanë, se dashëria është punë zemrë, me respektu. Kërkosh nuk kërkam prej teje me dashë se namen, por me respektu. Me thonë, elhamdulillah që që është zotë një robë të hajrit, e marhata i babën, edhe nuk e kam garkes. Nuk e kam garkes. Sa të rënë baba të rënë. Në pas të gjelë aje për para, Allah e më shëruft. Në pas të gjelë baba për para, vazhdojmë për kujdesimi për te. Sepse është një qahë i babës tem. Pasta aje ka hisë atë. Aje ka hisë. Nëse është pa fëmi, nëse nuk ka lidhë mi babën e ju, aje e ka një të katërtën e pasurisë. Një të katërtën e pasurisë për gjithshme e të rëshëgëm i burët. Dërsa nëse lindë me burë, me babën e ju, lindë fëmi, e ka një të tetën e pasurisë, të hisës. Për gjithshme, një tetën e të pasërisë për gjithshme. O gjëna i Zotit, ajo krijesa Allahot, ta ka këqyrë babë, një java, një muja, një vjeta dhe vjeta sa ka pasymer, e me qitë sa ka grumë, e mësë për kujdes për te, o gjëna i Zotit. Unë e kanë një, që ka vdek baba, dhe ka la një gru, i pyti djemët, që se kanë nëmë, për kanë njërë, qysh është apo përkujdesni për te. Sahër, kam njerës, tafer që kanë qështë kësa raste, sahër të shepërët, ja kujtaj, qysh është apo përkujdesni për te. Muslimoni jemi ne, në kone që ajë babësaj, thmjedër me duku, veçan tjeta që tutën Zotit, që besin Zotin hak, edhe nëse e merë, sa të ba, sa të nona gjallë. Edhe nëse ndodhë, që ke merë anështë, për e vladë, por me gjithate, është haki tina, dohet me respektu. Dhe të zotit, muslimoni e nana. Nuk kështë e, nuk zemë me na kaplun, ne me na mujtë neve e ndjenja dashurist madhe që këna pasë për nanën, e tash më këtë këndër të njëlezip se na murë baba një gru tjetër. Pse ka halal, pse ka nevoj, pse dohet me marë. Kaq. Po. Po, lirohën e fëmijët, po, që ceka. E inkuadrojmë telefonuasin që po pretë në linjë, selamu alaikum. Ur, alëm në selamu alaikum, mirë sardhët. Mirë se ju gjatëm. Teknika ju lutëm, a kemi në linjë dhe gjusin? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, e një mirë? Mirë, falem deri, të nëni. O në dashta me pytë hoqën që këm pas probleme me burë, që 4 muj për 5 në këm lanë familja burët me më taku me thmitmi. Nuk pëtlojnë familja burët më taku me thmit tu.
Po, edhe burri edhe familja tina në kom lonë që 4 mujë ditë për 5 në kom kanë lonë me i po fëmijët e mi. 3 herë kom po djalin, veç me ka këthy kryt, me ka bo me dorë qau edhe së më kanë lonë me po. Sa jenë, apo me të vetë, sa jenë të me dhejë fëmija? 14, 15. E mira ta në shkollë, kur të shkojnë? Ata e në të rritën 15 vjetaj, pëse zvjenaj 5 babën nuk u zënë? Nuk u zënë se sigurisht ju ka thonë dhe qëka të gjitha bojë nanës, së më kanë, mas pare kanë dosh me, kanë lujë pare për mi e 5.000 evra, e kanë thonë për dojna mu taku me ty, dhe ne kanë thonë nuk dojna as me të po. Mi kanë të fëmin keqë. A jetën jashtë të mërana ty? Jashtë jetën në Gjermani. Po jashtë, po në Evropë, po. Fëmina e kinë në Gjermani janë Kosovë? Fëmija janë të holla vetë, nuk pëjlojnë me orë të anë. Në Gjermania? Po. A janë fetara ta, dë burrit? Po, si janë kanë fetara, motrat e ti në fëmija e motrave mundohen. A. E vësh për du me ditë qka është problemi, më në qëfë se mund është më ndimu, faliminderit për juve shumë. Se ju më ndush disa herë me kontaktu me juve së më isha mjë marë lidhja. Allah i të rujtë e matë, Allah i të rujtë. Unë e ma kanë këthy burin Kosovë, unë i këmë dimu me pare me krejtë tash ma s'po me lenë të minas ma me i poa. Për dy bukë kanë dohtë probleme. La haula wa la quwwata illa billahi la ilaha illa hu. Mirë, e qartë. Allah i recovë gjendjen, selam aleikum. Hranë është kjo. Pa marësishtë ku ka njësë problemi dhe ku ka përfundu. E që ka përfundu me divorc, me shkërërëzim, me talak. Pamërësisht, asaj dhe asaj tjetërës, pra njësës edhe përfundimit. Fëmija është dy palëve. Unë nuk e kam shumë herë të qartë. Zara ka me kuptu, për një poplin tem, po që është të po do të me thanë edhe së di që shumë shprej ndryshe. Deri dje e pa të gruga për e pa të borë ke maj mire me e mira. Tamam? Sëtë momentin që o prishe, jo që e o rrinë dhe kaqë, për me mujtë e shtinë të gjallë për në dhe, për gjallë është në dhe shtinë. Dhe me mujtë e kalë, atë e me familje me që ka kalë. E me që ka e ndërlidhë që me cilën pëshoj. Të moralit, të fesë, të ligjit, të kanonit, qka me qka. Dohet me ka njëri ju qështu. Dohet me ka njëri ju kaq agresiv, i vrajshën, hakmarës, ndaj tjetrit. Pa mërësështë, kush është fajtor? Shkërërzimi vije për i shumë arsyeve, por njani është ma shumë fajtor se sa tjetri. Njën e ka njësë, ka dhe zinë që një asëfar që jë thënë shkrebëzët, që britë asëfar, kukër që britë, të ka dhe zë njën. Ta në bëzjarë me matë, një dvogëllë ka dhe zë dikosh. Njën e ka dhe zë atët. Po pa mërë se shtaj që ka dhe zë, a qëtër që ka fry. Dere sa rritë, pa mërë se shtë. Fëmija do të me mbeti jashtë kësaj krejtë. Qëka pëfut fëmin tash këto? Ti për që ke të ka dollë për zemrës, s'pelqen, ju ke nda ose t'u ka nda. Por e sigurje, për të dytë. Por mirë, thmija, qka për fut një thmin, mja mush në kokë se baba ju është me i keqë në dënjot, apo në kodën të nana ju është me i keqë në dënjot. Po kjo krimë në veti tash. Kjo krimë në veti. Pas të edin që thmin i len me pasoja vre. Njëherë ki hinë hak nanës. Po ku të në gjënah ma të madhe sësa me ndaluë e nanë me taku fëmine vetë? Qëfar mëkati dënë njëri ju me bo ma të madhe për më nëmru që është mëkatari madhe? Qëfar mëkati për dënë? Sësa me bo shkaktar me ndaluë e nanës me pa fëmine vetë? La, ilahe, illallah, për ata pyta në fetarës a i që besën zëtin hak, e ditin e kiametit hak, nuk e ndonë nanën pe e vladit o zëtia. Por thmija në të rritë të rrinë me babën, anë nuk e ndonë
këtë rrëth tani nuk e ndonë mësë me pa. Dhe të rrëth mija me baba, në 15 vjetët ta ka dojnë e qkoj. Por shdo javë, shdo dy javë, minimum një javë në vikend, mija në shkollë, me shku të nana me nejtë. Po që se është e mundur, është ngatë, në varë ta ngatë, a larga, s'ka mundësi një javë, në dy javë. Për ndryshe, bënu gati, për me hyë në gjehnem nesër. Jo vetëm njëri, për hajvan me kanë. Hajvan me kanë. Mja nalë të vojlin, nanës të malkanë, ankohet e zotë i lartë. Se le mu i nësan. Motër nuk di që atë thëtë vlao, o nuk e di pëse ti nuk e lypë. Nuk e lypë fëmijët e tu në përmjet socialës, në përmjet shtetë, pëse nuk e lypë fëmijët me i pa. Me lypë fëmijët me i pa, është të drejtë e jote, asë në të anallë kërkosh. Kërkosh, falë zotët sëtë me gjithë vrejtët e shumë ta që kanë shtu ligjet bashkohore, por kanë edhe të mira. Ndërto, është edhe që është e fëmijëve në këtë rast, ta mundë sënë me pa fëmijët. Allahu, të rujtë atë e vladë, e ty të azidhë një hajrë edhe matë mirë dikon. Për koftë hajrë të kthejfë të burë i parë, mos koftë hajrë të azidhë dikon ku është më mirë për ty. E të rujtë atë e vladë, ty jara bela alemini jo dhe zovë të gjithve. Po. Allah të shërbëtë, ndërë se ta kemi ndërë një telefonu, zvazhdoj me pyetje të shkruara. Selam aleikum, thotë një motër burë i falë 5 vaktet, por që ka bojmë në shpe, a i flet me njerëz jashtë shpis edhe ju të regon për gjithë qka që na bojmë rrëna shpis. A e ka gjuna? Borë i ligë është. Aja është mashkull, nuk ka burëj. Burëj cili banë fjallë të grave, janë ato në thakje gruja, thashtoj, aja nuk ka burë. Aja veç mashkull. Asë me burë asë ka nejtaj. Aja asë ka nejtë me burëra, asë nuk ka burë për vekes, por të shto është kja. Burë, burë. Kjo është parem. E dyta, jo vetë të familjes tane, pas familjes të huj, dhe as të askujt, nuk e të drejtë, fetarisht, me i për cilë, që ka bëhet mërana në viset e në të njërën që atë ku e një. Nuk e të drejtë. Pa ledhë më ratim në tjetërit. Nuk e të drejtë. Për atë, kër njëri ju të shtinë familje, ta ka qëllë derit, ka shtimë rana shpe. Motra pa vlau, e shku të shoqja, pa shku të shoku, e shku të mika, shku të dajë, të teza, ku të qoftë, ta ka qëllë derit, tjetëre. Të ka besu, ruja sekretet e atina. Për atë, Allah i madhruar, shumë gjanët të tila, që kanë të bëjnë me familje, që kanë të bëjnë me shkur që kështë pëzaj për dikone, kër të shpi tjetëre të që shetë me këqyrë poshtë, mësë me këqyrë ata, mësë me këqyrë më rujtë, mësë me këqyrë mësë pashetë e shkatja se pelqenë zotë e qëpise, kretu i madhe zetë e ka përmblidhë në sorët të nurë. A dhe i ke jene mundu me i cekë në detaje në komend në librin tonë sorët të nurë. Kur të himë rana mësa për dikon, mësë hapësit në këqyrë në për dy, në për dyrtarë, në për sene, se ka mënë si shetë e shkatja në ka që pëjtë. Po nëse deli, zote shpisa është adere, përse që mi halakat, fjokat e ormanat e bëbëm, se ka mund këtë sekretet që nuk dënë njëri u timi po ato. Pas të e shetë diqka rrujës të sekretet njëri u t'jashtë, sepse ta ka besu, t'ka besu t'ka shtimi rrëna në shpe. Këtë tradit e ka pasë publë dhe shqiptarë pa të mirësisht, kër t'ka shtimi rrëna kryje meselë. Dhe ka thonë dhe masanej, jem konja këm pi kafen, ose këm shkel pragun e derës, se këmë humër buken, për jetë nuk e bëjktuar, nuk e thejnë besë, ose në qëka tjetër. Për një kafe, për një që këmë hinë shpe, njësë kanë karakter, atja ati burë këmë hinë shpe, ati burë këmë, ja këmë shkelderen, më ka bëka nake në shpe. Ta shke nësë është për të hujtë, që më jarujtë sekret tjetërit, po të të në familje tonë. Dhe e trejtë e fundit, nësa njerëz jenë të ligë vetë, veç jenë të ligë, gra dhe burra, njerës, jenë të ligë. Nuk jenë gdhendën nga në edukatës. Nuk i rrënë kur gjohë
në zemër, në mendje, në trup, çka ka qëtë? Po nuk bën ashtu me çka ki. Po ke çka ditë nuk bën me a thonë njerëzve. Po ke çka një nuk bën me a thonë njerëzve. Nuk bën. Për shumë gjana. Për shumë gjana. Nuk bën. Andaj e fundit krejt, rrunë më sfalë. Kur është taj, veç me zërtarisht. Kur të është në shpe, zërtarisht. Kur del për shpiz, falish lirë. Qa me ba, ka së provë zote me ta. Po. Allah të shpër, defin, ka drojmë telefonuasin që po pret në linjë. Salam aleikum. Aleikum, salam. Edhe përshëndetje për juve, përshëndetje shumë për hoxën. Faleminderit, Allah i trujt. Ju përsjellëm rregullisht edhe kena shumë shumë respekt për hoxhën, më shumë tira me përshëndet shumë edhe hoxh gjithë kështu në fund namazit lut na tham a din me dek me shahadet në gojë, po ka një herë më shkon menja hoxh tham mos po des në gjume, po jes pa shahadet. Tamam. Edhe po. Edhe kam qef hoxh, kam kështu, kam shumë dëshirë. Nëse një mu ka plusue, kurtin edhe vjosa në krye, a kam qef edhe ti shumë, shumë kam qef ato me konkurue në politikë. Shumë kështa po qef hoqë. Ona? Po, shumë jo, kam qef. Jo, jesë mirë, profesore. Ja, jo, nuk është mirë. Jo, ato po mduket se kë jam shumë e sigur që i kam e marrë vota me herë mas ty në dëve, e përse ata kam qef shumë e po ato në kuvend. Fort kam qef, a? Pike kam zemër, hoqëa me konkurue. Hajde në koftë, hajrë isha Allah Zotje bënë. Amin ja, Rabbi. Kalofshi, mirë hoqë dhe respekt shumë. Allah i trujtë e më të rëdashtë. Pyke interesant, profesor, asë njëherës të ka bëhën në shta. Për politika? Ja, po. Dësa arë është bërë dhe. Njerëzit kanë qefë. Pse dojnë vatanin. Dojnë pa Kosovë e marë mirë. Pas taj kanë respekt. Edhe kanë besim të onë. Për që ka e falinderit shumë, natërështu jam mirë njës. Këta me ndojnë për neve mirë. E është mirë që njës me ndojnë për neve mirë. E jo një ashtë, me thonë o Zëtë, na falë atët që ka njëzit nuk e di. Na bëjmë më të mirë se sa njërë që me ndojnë për ne. Dhe përsa shqipë për të ma dhe zëtë nëse njerëz e flasin diqka që një nuk e ki. Kështu të më thonë kur dikush të lafdra, të lafë një kompliment. Njerëz e kanë besim. Se një njëri i cilit, të cilit i besojnë dhe cilit këtë rast, këmë thotë, në ndonë për mu, do të kështë e mund me që vendin për para. Shumë rastëm ka ndodhë të tjilë natyrështë, anë për neja private edhe kështu, por mje keqë dy dëshire pas kam plëcu, e treta motrës nuk besej që kam plëcu. Si dhjet? Ja, i dhjet. Doa të muslimanë... Sa shto është, e vërtet është, nuk i dhjet, e vërtet është, që vërtet që nuk i dhjet, se tarë me të vetëzote, amon. Jo, gjë për politikë e kam kryone, për punë politikës, fond, onë merë me shkencë, me libra, me ligjerata, me fetfa, me poshtë me popull, poshtë me popull. Mendoj se më mirë jem kontribuaj dhe jem këtu ku jem sa me qenë në politikë lartë. Ta që në politikë, këta njerës të dhimën shumë. Sepse, ose në kënë burra heqë burra, heqë këgërë bërë njës kanë. Gjithmonë, ose, kënë flasëm ose një pjesë. Dhe pas një meritin në gjithë naltë. E i tilë, që ka përët për ti? Që ka përët? Ose, kanë bërë një, jenë burra, kanë dhe meritë. Por, kanë dësa cilësi që ja dëpsojnë atëfar urërin e tyne. E murat leqë, frigacaka. Frigacaki s'ka ven kërkon. Po për dërdo një fjallë, tuzi, as djana se heretin.
Friga, caki, s'ka me në kërkon. Dhe, kjeta një ishtyjen, që ishë më bo servil. Ja këta, ja te, ja të hujte, ja të këtate, ja të tënte, ja... Kjo është diçka, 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 diçka... Nuk po di që ishë më shprej, që ishë... Qëllë pa kërpi bje kësaj punë, ka përdojnë një fjallë, qëllë pa kërpi po blok, disa kuptoj njëzit të. Pra që s'hat heq, s'hat heq, me dhe kërë s'hat ke punë? Rëbë të shpia zëtë një, rëtë gërë të thmija pra. Por je burë e ligë rëtë gërë të thmija. Por jënë të mirë, amë jënë të leqë. Loj i treti që në shumë pak, nuk kanë frikë, kanë vizion, por nuk i lojnë, i bojnë presjarë. I amë jënë të tjertë. Ja mund të tjertë, edhe kur që. Në fund, prapë rezultati, së pa them zero për shumë i dëptë. Kjo nuk do thëtë në dëshpru. Ne në fakt kemë majtë i mëdë, dhe vazhdojnë të majtë i mëdë. Që të skemë politike që është tani, por njerëzit gjanët i shofin. Edhe arrimi vërësu vetë, ne se më stanë rëjmë timen, Këtë diçka tha për namaz, tha diçka. Jo, tha konflikt që mos po për, për desin gjumë edhe pashtarë. Po, se përket po, po, se na qiti pëj temës. Që që më tërë, pse bujna në dhekre në natës, kër bina me fjetë, pse themi? Pse themi dhe kër bina me fjetë? Në mënyrë që nëse në nëzënë në vdekja në gjumë, e funit me qenë dhe kryonë. Nuk është kongë me sharkia, me val, të slupa pa dreqin atje. Ja, ja. Po, profesor, se të shkëpusin, prapë po, me val, no, dhe të shkëpusin. E, me në zot deka të slupa pa dreqin atje, me në zot deka, pasha, zotë me në zot gjumë, në zot deka, nuk ka deke mirë që ajo. Nuk ka funi mirë. Ndërsa, me në zot deka, deke kënu ke bë dhikrin, këra me shahadet, e me salavat, ndër hadithet që ka kënu pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, kër këra me fjetë, me që dorin kradjat, kur është kradjat, bismika rabbi, o dha të gjembi, o bika erfau, fejnë mësek të nëfsi, fërhamha, o e nërësel të ha, fahfedha, bima të hfedhu bihi, iba dhe kësali. Na min tanë, në me emrin tanë të zëtë, o shtriva. Dhe me emrin tanë të zëtë ngritem, me emrin tanë, o shtriva me fjetë, me emrin tënd ngrite. Nëse o Zot ma merr shpirtin, mëshiroje. Për natën, ato bëjmë flajtash. Nëse ma merr shpirtin gjumë, mëshiroje. Po nëse ma kthen shpirtin, se shpirtin atë dalin kërë njëri vjetë, nëse ma kthen të rëprap, fa fedha, dhe ma ta fedho, dhe i badhe kësë salihin, atër maru i shpirtin, që shirua në rëpët e të sinqerë, të dëvatëshëm. Pra dua dhe lutje për bënë zëtë, ma marrë shpirë të më shëraje. Kështë që më së ladhë, me rëndësi është ne me narë funi mirë. E funi për neve kanë qëto. E kanë kër kemi ra me fjetë, sepse ka humë më, ka dalë më trune e blokuar, mendje në funksionën, dhe neve në ka nalë qëtu. Se kënë njëriut, zotin arruajt, nëse ndodhë gjatë namazit, ose të lezu Koran, ose më pun të hajrit, me shkel kirri, makina, dhe me ranë kumë, tamam? Me ranë kumë, dhe me nejtë me javë kumë. E funit cëla ka qenë namazë, ka qenë avdes, ka qenë punë e hajrit, dhe gjatë kësaj periudhe një javë një mujë, me pak ma shumë avdes, mirët kje funit. E funit mirët, pra atët me pas kujtë desh që përnë në zendika. Shala me veprat mira e me punë të hajrit. E nënkuadrojmë dhe gjusin tjetër që po pretë në linë, selam aleikum. Aleikum selam. Përshëndetje për juve, mirë se erdhët. Përshëndetje për juve, Allah ju nderoft. Amin. Deshta me pyet Hoxhën për 10 ditë e fund ditë të Ramazanit, që po i falem namaz natës me imam po i fal, po i falem na. E këtu në Gjermani kur ju kanë kallzuar rab, ata as të kuptojnë çysh. Kaç po kuptojnë? Ju më çysh është namazi natës, shembull mas ma, që e falem 10 ditë e fundit. Ja, s'ke dit mi kallë... Namaz natës? Ha? Vëlloj, nështë ta s'kom dit mirë mi kallë duse... Ja, me bëhalal... Cëllë të rapët e tu t'kajt jenë veç, cëllë të qëtet jenë? Jenë të Irakot, këmë të Sirijës shëmë...
Ja, ja, zbojka. Kom të Afganistanit ma pak. Të Afganistanit komën si nuk e din ata. Qa është, po të Afganistanit jenë ma karate, i shkojnë, a këta tjerë të falin mirë, vinë në neve nështë. Ma të Afganistanit komën si nuk e din, nuk komën si nuk e din këtë mesele, për shumë arsye. Ndër to, Afganistani është në luft pej 1979-ës. Dhe i bije, 20 vjetë shekull të kaluar, 20 vjetë këti shekull e 40 vjetë një gjenerat gati e plot, ata e në rrit njerëzit edhe në përmale, në për gjendje të luftës, nuk kam pas kohë as me mësu fejnë, as me ditë, me dëgju, dësene, shumë. E para, po tjetra, këtara tjirë, Sirjandë dhe Rakjandë, nuk bënd për e ditë namazin e natës, nuk bënd për e ditë, vesh nëse qëlloj në që nuk janë ehlësën edhe gjema ehlësënet, që nuk janë suni, nëse qëllojnë, për ndryshe, dohet me ditë, po të s'ke ditë me kalëzomi, veç, të s'ke ditë. Me hoqë qysh, po të në, beden, qysh me hoqë, me bë namaz natë. Po me imam, me imam, jo me hoqë. Po, namaz natë, thoj, oj, ju musliman, namaz natë, a falet, të që telefoni, një tube në qelu, drejt për shdrejtin, me ken me dinë, namaz natë, në Ramazan, dhe dhe të mrama, ata falen në zemë një mujdet. Po, tani falen namaz natë edhe dhe të mrama. Thuj që da, për dini që atë që kja, që është të thuj bojnë në në Kosovë, edhe bojnë për Siri, e bojnë në Turqi, e bojnë për Egjipt, e bojnë për Marok, e bojnë për Jordan, e bojnë gjithë kënë bojnë. Po, në pytje, e bojnë herë në gjami, herë të shpija, dhe në selja është ku ma se vapë. Mesh me selja ku ma se vapë, a me falë vetë, a me falë me gjematë. Ka që me selja? Te bo Hanifja po, është ma mirë me falë vetë të shpija, është e vërteta, jo? Po me falë me gjematë të vla. Pe punë është lëqkë, është shëhret, është madhështi. Sepse ne popullu ju nuk pëdina shumë Koran me lezu. Sepse popullu ju pa abitet me telefonata me ndeje, me këndeje, për të një regjumi, jeku të dijunë. Dhe po falë 2 rëqate, 4 rëqate, 8 rëqate, 8 rëqate, falë që shpejt, në zdim. 20 minuta, 8 minuta. Ndërsa me mëma që falë 2 sahat, Nuk ka njejnë sikur se me najtë namaz 2 orë, sikur se me najtë namaz 1 orë. Pasaj për lezën Koran gjatë, pasaj për rënsish dhe gjatë. E për lutë Allahën të për lezën për ngën, për ndëgjën i zatë mjë të Koranit. Po këtu shumë senet më dhajen, ma dhështi jo kjo. Dhe përbohet një shëhret i madhë në Ramazan. Shëhret i madhë, shëhret i madhë. Për marë njerëzin një lej energjijet fortë. Madje, madje dhe ata të cilet nuk janë pas kohë namaz. Këte kemi prëvuna në gjamit madhët, që kur kemi filluë, prej 2003-ës kemi fillu në Ramazanit në gjamit madhët. Sefte kemi fillu në gjamin e madhët në Ramazanit në vitin 2003. Namaznat. Gjamin e madhët, kërku në Kosovë nuk ka falë namazin natës, është falë në gjamin e madhët. Murë leje për i këshilët, thash për kom qep një fillu, thanë fillu, ja. Ja kemi fillu me dy safa, në ditën e dytë xhamia gatë të mush, ditën e tretë nuk i kanë zanë dhe në shkun xhamin e dytë të katër lugëve. Edhe ka fillu pastaj mas disa dite, edhe në disa vende tjera, dhe Ramazan tjetër ja kanë në disa qytete tjera, dhe kështu me radhë dhe bakit Kosovën, falë Zotit të bëjë një dukuri e ëmbël, e mirë, sa të dush e mirë. Po falë muslimanët e muslimanët, djemë të vajzat, gra dhe burra, në Ramazan, në namaznate, Kjo shëhretëm, kjo madhështie, bre. Kjo vësh Allahu që ka lëshu rahmet ati koshin falë. A ty në rabëtu s'pega e kata kata dhe në ere mirë, se ja rrëpë, për se ja ka kapë mirë. Falem dirit. Allah të shpëblikë, të vëqë. E nëkuadrojmë telefonuesin tjetër nëse e kemi. Salam aleikum. Alo. Salam aleikum. Aleikum salam. Mirë se ardhët. Mirë se gjëtë, më disha me bërë pytje. Nëse më bënë? Pa problem, veç më në. Desha pyetja e parë është që dhikri mëngjesit edhe mbrëmjes. Për mbrëmjes muna të shumë dhe mund me ndohë që muna me ullën. Po dhikri mëngjesit, kur të fali sabahin. Ma sabahit, e kam gjëna nëse e thëmë shtrit në krevet, se kumë dhe që që nuk bënë me konë shtrit. Edhe pyetja e dytë është, unë më punoj se jetoj në Gjermani, punojt të një mjike, ajo është i Iranit, edhe aso i pëlqen punë e më të shëboj. Edhe ka kitë shprehim ma bon të thëtë, ty të ka me laqen, me lek, më ke zbrisi e një figur, një këdikë që që i thëmë kitë në gjuhën e të nëve,
E di shna me pyt hoxhën, e kam haram nëse më thotë e mua ashtu, se s'po di, nëse nuk bën, unë mua më thonë që mos më thonë atë fjalë, se unë kupton, po ta thash me ditë që është gjuna, a ju. Këtu dy pyetje po ata, faleminderit shumë, Allah ju shpëlbloft. Allah ju shpëlbloft, Allah ndëroft, inshallah kena shumë njerëz me këtë cilësi. Nuk prish pun më të ardhëkër kush në bua dhe rat. As pak. Se është dhëkëri për gjithë shumë. Shë që dhëkëri për gjithë shumë. Dhe me thonë, nuk është i caktuar si punë namazit. Namazit është dhëkër, është namaz, po futë brenda dhëkërit, i caktum. Të së mundë është ka kërshpinë nësë më falë. Fjala kur je shnosh, kur je smut është ezri makbul, është nevojt, dhe me zdashmëri. Por, më nesh edhe në këtë kërshpinës me kapë Koranë me lidzo. Po më të thë dikush për nuk është edukat me Koranë. Tjetër senë që është rani e ma mirë, më ullë, po edhe ratë, jem lotë të nejtë ullë. Por rrën kërrik, ullën të nditën. Ta shë rrën namaz, rrën gjami, nuk muj me nejtë. Dohet edhe më shtri se lypë trupi, për shambull. Të shumë kush, të gjithë. Ki motra punon, për dhe që nuk punon motrat shpeciana në vise, për të nditën kam lodhën këputën. Andaj, ka nevoj më shtri. Pas është, kur është rrit, e ka për kërën e lezëm. Dhe kër është kë. Mi ku është e keqa? Kërkës është e keqa heq? Po edhe pa kërën bërë dhe kër. Dhe kërën e sabahot, dhe kërën e mramis në kërë shpinë, në kërën nuk ka problem, o të ras pak heq me bërë dhe kërën. Allah që për bleft. Pastaj po, pastaj madhe Allah ka thonë lidhini dhe kurun Allah qiyaman wa quudan wa la junubihim, ata të cilët i bëjnë dhikr Allahut, e kujtojnë Allahun, e përmendin Allahun, në kamë ulën e shtrit, për cek shtrit i madhe Zot. Ndërsa sa i përket iranianës, ai mund të jetë shia. Ngjasa të mëdha që është shia, po s'ka dert. Ty s'pengon sa. Asgjë nuk pengon, musliman është ajo. Musliman është. Thot me lek në kuptim të përgdheljes, nëse mund të quaj, emën përgdheljes, si një që thimë fëmijëve, oj me laqe, në kuptim përgdheljes. Në kuptim përgdheljes, shprej dashni, dhe i tjetërit, lejohet kjo. Lejohet kjo. Kështu që nuk ka dërti, që të thët ashtu nuk ka dërti. Allah të rujtë. Allah që përbleft, e nënkuadrojmë telefonuesin tjetër. Selam aleikum. Selam aleikum. Aleikum selam, mirë se erdha. Mirë se ju gjitha. Ju përshëndes, kjo dhe hoqën. Faleminderit, edhe ne të përshëndesim. E desha kje bëjë hoqës do pytja. Pytja porër, kam qeni ditë në gjami me falë drekën, edhe nuk e kuptova një ciku në citan, ashtu e shkera por se dhe në një të atë në gjami, më tha se kur të bëjna namaz, tha me bashku kraht edhe komën, me përshamu me personin që e kom ofër. Më ma spjegu pak ma kjart, edhe më ma spjegu, do shta me pyt hoxhë me qëpar është puna e zhobët, së kom dëzhu që nuk është e mirë. Kush? Kush? E, puna e zhoba, që ka dhe me thonë zhoba? A, po e qartë. Edhe, a lejohet që kjo që pi bëjmë përshamu që pi mbushin rrudhat me, si me silikon, edhe me filet, me butoks edhe filet. Kërë për mbushin? Përshamu bolin, ftyrën. A, ftyrën, që po intervenojnë ftyrë, po. E qartë. Po, okej. Okay. Allo, ju shpërblet, selam aleikum. Aleikum, selam. Profesor, e pyetja parë ke namaz, kur të falemi femrat me imam, mi bashku supet edhe kamë, mi drejtu safat. Po, kanë dëgju hoqë, po ashtu është me sënet. Me sënet është. Më prejkë me tjetër në qekije safë. Femna me femna, moshkën bashkë, më prejkë. Me prejkë krahin, ose me prejkë kamë. Në mënyrë që mësme dhe përtu shëtanin mes. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam i ka kushtuar rëndësi të madhe rënditjes e safave.
Dhe ka shumë hadithe që flasin për këtë çështje. Safu sufufekum, fejni të sfjetë të sufufi min të mame salah, drejtën e safat, sepse drejtimi e safave është pjesë plëtsuse, pjesë përbërse namazit. Njëherë me kanë drejtë, pastaj më prejkë, njëni me tjetërin, sepse në hadith ka mëslin e hapsir për shejton. Shejton i futet me safave. Për mi shqetsu. Një kur bohëm safa në tokë, në për gjamija, për thëmë tokë sepse qëllim e shtetseka, i përngjojmë safave të me laqeve në qijë. Me laqet, bëhen safa. E adhërojnë Allah. Në në tokë, bëhem safa, bëjmë safa, reshta, safa. Në gjami, kur falimi me gjemat. Po të në shpe, veçma, kur falimi me gjemat, i përnëgjaj me laqeve në qijetë. Pra motër, është qëllimi, më afru nga të veti, për më smilan, hapsir, shetanit. Pra ta, kjo është pjesë edukatës, që do të mësue muslimani, rrëth namazit, kur falë me gjemot. Shumë hëna për gjamija tona, kur shkan, hënë safe, shef, të gratët e burat, natërysh të gratë, ne ma pak falin gratë tona në gjamija, dhe o nuk e di për gratët din ato, por të burat i shef, as nuk është safe shumë i drejt, dhe as nuk është i ngjitur, po ka zbrasir, mes çdo njeri ju, sa një plam, dy plam nuk bëngë, shtot ma frungat, a ne afro krahin, rekomete. Po, pyetja e dytë është çka do të thonë kur bëjnë zhurmë zhabat, bretkosat që janë. Po, bretkosat po. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar vrasjen e bretkosave sepse ka thonë që zëri i saj është tasbih i Allahut. Bretkosa i bën tasbih Allahut sahr tashën çazat vet. Dhe subhanallahu të sbih bënë në kohët më rame si bënë të sbih Allahot. Pak para se më të rru. La ilaha illallah. Shpenst. Vëzhgajnë sabah. Kër shkënë në fshatën temë atin, se bëvëtësin temë, edhe fali sabahun, edhe të shku në gjami, edhe mas gjamis ullëna në bërë, edhe meditaj, i shikaj zajtë se se e madhrojnë Allahot. I bëjnë të spi, të spi, të spi, i kryjnë dhe tyrën e vetë njëherë. Dere sa të linë djeli, pas ta janë nisën shpërndahën me shku me lipreskë. Gjdo ditë zotit. Në bramje, dhe në për livadhe, në për kukovët, s'ku rrimë për të kocat, e janë nisën edhe me, s'pa thë me orë të tëra, por me 10 minuta. Kër fillën pas ditja mesi qindisë e akshamit, ma afer akshamit, aferohet pak përëndimi, dhe redhë masit përëndane të rrohet, krejt, bërtkocat, njërë të organizuar, i bojnë të sbih Allahu të zëvëgjel. Praktika tje, a këtu me hadith për nga mire, sallallahu aleyhu sallem, për thëtë mësi, mbët një bërtkocat, sepse zëri saj të sbih Allahu të zëvëgjel. Laj, laj. Në punu në ora, nuk ka mundësi mësë me pas në dëgju këtë zotë bretkosave që i shohët pas dite. Po. Unë ka të nërë jam, kem dëgju me qindra herë. Po. Edhe unë kom dëgju, për që të tarë ku me të tëjë. Për që akujtejmë aty në që janë rritë sheherë, që janë rritë qëtetë. Që janë privu, për kësa i mëtësi e mirësijet madhe. Edhe pytja tjetër kre e zojës që pyti për botoksin, femrat që i faqet, buzë. Ishë që, jo, aje nëse në varë për çka e bënë atë. Sigurisht ju ka referu estetikës. Estetikës. Po, tamë, po ta fjallën në shka tjetër. Nëse bënë atë, e zakonisht e bojnë motrat të unë, për mjë duk bukur grave dhe burave të huj, jashtë. Ose, kjo është haram, në ndë. Nëse e bën ndo një pjesë trupit që mund të qëtë prej asojnë atë shpërnë që ka kërju zëti,
Pra feshtorejtën kjo fun. Por, nëse e bën për burrin e vet dhe me kërkesën e burrit vet, dhe gruja e ka halal kujtaj. E ka halal kujtaj. Se shë shëhë diçka që ka haram aty. Nuk ka ndryshim, ka pak zbukurim. Fryrja e buzëve, për shembull, a lejohet? Nuk ka tash. Kjo është fryrja e buzëve, nuk është etik e besimtarës, sepse kur i fryjnë buzët, po motra del, para njerëzve të huaj, shkollë, në punë, që është tingëllon. Por, një pjesë e grave, të cilat shkollën kanë kryu, s'kanë punë me shkollë, kanë kryu shkollën. Janë avisa, rritë e shpia, me burrat vetë, me fëmijët vetë. Dhe përdor një pjesë të botoksit, për të zbukuruar do një pjesë të trupit. Po, për burrë, ne nuk mund të themi që është haram. Për burrë vetë nuk mund të themi që është haram, o nësë mund të themë. Duke nisur në regullat e përgjithshme që gruja ka të drejtë, madje ka dhe për detyrë, mi zbukuru burrit. Për diri se ka për detyrë, mi zbukuru burrit, atër ka të drejtë me përdorë edhe forma të ndryshme, natyrisht mbrana kornizave shariatike për të bërë e bukur. Ka të drejtë, sepse gru si lejohet para burrit, që si lejohet, pa fillat për estetik gjithmonë, që si lejohet para të tjerë, nuk diskutohet e punë. Ama që i bojmë o tratona, këto kjo është keqë, në për rogë, në për është keqë, o shumë keqë. Por njerëzit sa jetojnë për me tërhjekve mendjen e tjetërit, njerëzit sa jetojnë për me fitojnë e lekë, njerës se djetojnë për në fitohën e klikim dikona tje që të më përmenë filani, njerës se djetojnë për në farë fame me fitohë, njerës se djetojnë sa. Së zdi pësë, mund të thua është jetojnë për gjithë shka, por të pak të janë ata që jetojnë për Allah. Kështë e kipë. Profesor Allah, është për dreftë që ishit me neve edhe me shikuesit e dëgjuesit e radio televizionit e Liria. Të ndëruar shikues, ju falenderojmë të gjithve për pytjet, të gjithve që ndatë ku edhe në përcjallet edhe sante, dhe rritë martën tjetër, Zotë ju rujtë, selam aleikum, vë rahmetullahi, vë bereketum.